piste talentuar. Kush ka qenë modeli yt i preferuar për të ndjekur këtë fushë? Themi modeli që ke ndjekur nga repista që ke parë Vërdall, themi të huaj, apo shqiptar pse jo? Shqiptar për momentin... Të huaj, nuk ka rëndësi. Zakonisht nga të huaj të ndjekur. Dua e dashuroj të më thosi më thonë stilin e Lil Wayne-it, më pëlqen trut e 50 Cent-it, edhe më pëlqen stili Jay-Z's. Stili Jay-Z's, në regu. Atere, ti ke një ndikim shumë të madh tek adoleshentët, tek ata cilët janë moshën kritik. Okej, në regu. Që shkë lufta, o tjarë të ba, që shkë? O tjarë, po, më tjerë zdi. Jo, lufta, tani ti e mirë ani, ka një grindje të madhe, ku simboli njërës je ti, simboli tjetër se është dikus tjetër që përmërën mua. Atëherë... Nga ka ardhë një, gjenezën, originën e saj, s'besoj që e vetë të një tjetër të. Jo, nuk e ka thënë asë vend, bilës në bjemi që i bënë të pyytje. Më të dëgjohën në gjithë falën, ju lutëm të dy dhe unë dhe nojë zikë. Atëherë është grupi në më informuar nga unë vitin të një, historie të një, për të shumë po, të va është grup në Amerikë, informuar në Amerikë. Asë vetë nuk e di, dhe më bashkë më kryesorët nuk kena kapë në një tjedin, po gjuhën të të dhe në fojza fanës, ose të që kanë qef o tjarin, të që kanë qef të grupin tjetër, që të thatë. Unë e qartë dhe gjë që kam thonë, unë e kam bajtë, ku kam thonë që dë shkoj e tje, kam shku. Ato thënë ne do këthejmi në shtetë, do këthejmi sa ti bëjmë letra, do këthejmi sa ti marrën pashaportat, i kanë marrën letra, i kanë marrën pashaportat nga fjallet e tjepër, që kam folë shumë më këthejtë do të asë vendin e vetë. Kjo është falco. Kjo është falco. Mirë, që është unikatili? Qa ndofë me disteje dhe unikatili? Ti e simbolit, dhe më thërë, jotjarit, a je simbolit të basë, qa ndofë me disteje dhe ati? Me disteje dhe ati së nësë sen, a i s'ka kur qysh më shtimi mu. A jo se... Në qarë ka ndodhë në filmi? Një sekund. Qetësi. Jo, kur t'kemi unikatilin tu, t'keni. A, asu dhe. Zvje këtë dhe. Zvje se e tonë Amerikë. Tani me shpjego pak këtë faktin. Qarë ka ndodhë në filmi? A i flet për Skënderbeu, për Balena, unë flasë për 2010, nga da laptopa. Më mirë dakord, pse jeni gasmuar ju dy? S'ka smuar në momentin kur asë kushi... Mos qikojnë sekot, se mund t'i ke për njëtan probleme ke dhe me tingvit tre, me getoarit, apo jo? Një sekot, mos ndoshta t'i ke provokuar duke qënë se ke një grup shumë fort, një grup të themit i talentuar je, mos ndoshta ke provokuar gjithë të grindje... Ka ardhë koha për të pastru qantën, e këto. Ka ardhë koha... Janë nga 30 vjeqë, unë jam smundja e re, e këto. Jem virus i ri. Njëtin që të ditë e një nojzi Rekordu ku patori, fori, a.k.a. Victori. Që kej, shumë i doj, po se pranojnë pizori. Se gëzojnë, me gisht angoj i lojnë si për para. Gjina shpeta rronë që najlojnë, makë që i arvara. Se që fërë për Skënderbejnë, e që të shurë me lejnë. E që qëtë zërë për kresë, shja vjetë kërku i dejnë.